Strategjia e qeverisë për strukturën e rrjetit pagave dhe këmbëngulje e ekzekutivit për të rritur pagën minimale në shkallëvendje në kufirin e 60.000 lekëve deri në fund të mandatit të qeverisës është përshëndetur nga përfituesit e kësaj politike paga. Por një analist tjetër ka nxjerrë në dukje nevojën për një ndryshim të domosdoshëm të skemës sigurimeve shoqërore. Aktualisht paga maksimale rritet me të njëjtën përqindje sa paga minimale. Do të thotë se ndërsa deri në fund të marsit paga maksimale shënonte rreth 150.000 lekë, në datën 1 prill, kjo pagë shkoi në 176.000 lekë, duke rritur më shumë se 26.000 lekë. Kur paga minimale të shkoi 45.000 lekë vitin e ardhshëm, sipas planit të qeverisë, me një rritje prej 12.5%, ajo maksimale, sipas ligjit aktual, pritet të shkoi në gati 200.000 lekë. Pra, një rritje pagë minimale me 5.000 lekë në vitin 2024 i përgjigjet një rritje pagë maksimale me 22.000 lekë. E thënë në këtë mënyrë, kjo do të thotë se do të ketë një peshë më të rëndë taksa e punës në të gjithë kategorinë e individëve që paguhen me pagë maksimale dhe që nuk mund të jenë pak nëse llogaritë dhe ekzekutimin e 8 vendimeve të Këshillit të Ministrave për rritjen e pagave do të filluar nga 1 prill i 2023. Çfarë pritet të ndodhë me sigurimet shoqërore dhe shëndetësore të këtyre të punësuarve në shtet apo në privat? Sipas llogaritjeve të ekonomistëve, për një individ që i paguan sigurimet për pagë maksimale, rritja e saj nga 1 prill automatikisht solli që shuma totale e sigurimeve të jetë rreth 43.000 lekë në muaj, nga 37.000 lekë në muaj që ishte më parë ose 6.000 lekë më shumë. A ka zgjidhje? Kjo duke se është dhënë nga një propozim i drejtuesve të Institutit Sigurimi Shoqërore, që i kanë kërkuar ligjvendëse të ndryshojnë ligjin duke e formuluar atë. Pas datës 1 prill 2023, paga maksimale për efekt kontributi rritet me të njëjtën masë në të njëjtën kohë me masën që rritet paga maksimale në shkallëvendje. Kërkesë që Këshilli i Ministrave tashmë ka miratuar.